Më pik një, i gjerë në lej e rahat, unë a shurdo me e veshët të me mëgjes, së në lej dit qëtë. Shko më rane. Në shpife. Gjdo mëgjes ti, gjdo mëgjes të artu i fry tjerit vesh. Shko më rëmaj mundësirë ku ane. Arë këto në një, ke ato fëmi të kopshtit. Shko arë këto. Në lej më rahat, së në lej të qëtë i ditë. Musome të gjaliri, a ke dal ma flink që ashi gjath, i bardh. Gjath, so këse i keni morë? Di. Di kësi njatë. Gjathi. Njatë thuart. Që të kanë thënë, nëse me. Qaj edhe pak po më vlonë. Unë djathë për me. U t'ilë dhe kroni coco, moj herije. Qesa me të, në sabat, që shtu me për gjallëthin? Edhe hajen bukën. A për din? Qëka qënë ma? Koku! Shku lëzëm e që më vloj qa oj, mos më... Qëka qënë më hanë sabah? Shka? Kësi? Po. Djath? Po. Kam edhe suk me pas, po që qaj, ka? Që qirë pja lajt, nga ka sjedin në mizot të anët mirat, mu kënoq, mu argëtu, mu disponu, sa me etin me martu, a ki më më thipë një me nësamet ku të martë është? Këtë qëta? Ha? Për të sezona tjera së... Ua, kur të martë është? Së në thamë sigur që sëj sezona e këtë kam i thipë. Nëse bajdarë së më tashë. Po ke me banë nësamet, pa darë së më ti nuk të martë është, në. Nësamet e kina. Se di që e banë i shyhret. Po e kallë, këtë. Pa. Kur të vjone me kompanin të ime, pa. Ta kallë i këtë, shtinjë vjene ati. Normal. Restaurantin, se tash në restaurant. Po të shpija një herëti? Po. Një natë me që të lija të shpija. Mas mirë të jonë shpër me, zdi. Ma herët që shukon, dhe shpe. Që të lija, kanatarë, të pona. Edhe unë e ku ta banketin e gjallit, që shtu e ka më borë. Sa kjo, kejt ka rikët kështu, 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 muzikën mi desë. Që shtu mas mirë? Edhe si cëllë që të vejde, me ka një kalash me vejti. Se pa kalash si pranoj. Pa kalash. Po dhe po mësë po nëjësen. Kush nëjësen? Policia. Kejtë një hejki sa mëtë. Po qajo? 7000 një herë kina mëshë. Me ka cimë mëshë me qëru bupa. Po, këzhulla. Po. Këse farë që shkëtë? Kura fe ju. A? Kura fe ju.